Regjisori Njohur Fatmir Doga nga Shtetet e Bashkuara në Shqipëri për një film në gjuhën shqipe. Alba është titulli i filmit të regjisorit shqiptar Fatmir Doga, i cili ka udhëtuar nga Shtetet e Bashkuara për të realizuar një film në gjuhën shqipe në Shqipëri. Regjisori Doga ka realizuar deri më sot disa filma, të cilët marrin pjesë aktorë me famë botërore si Christopher McDonald, Sienna Guidori, Stacy Keach. Fillimin e karrierës nuk ka qenë lehtë, për më tepër në Los Angeles, por fillimi çdo gjë nisi në Kanada, më pas në Los Angeles, shpreh regjisori shqiptar në emisionin Dita Jon. Doga tregon se kishte ardhur koha për realizimin një filmi në Shqip, mendoj se nuk ka asgjë të më ndaloj për të bërë një film të tillë. Sigurisht në Shqipëri nuk e kanë shumë kulturën e filmit, por është e bukur dhe njerëzit duan të kontribuojnë në realizimin e një filmi. Titulli Alba është i filmi i parë në gjithë në Shqip dhe ndjeva si obligim që të bëj një film për Shqipërinë dhe shpresoj që çdo gjë të shkojë mirë. Në qendër të filmit është një grua Alba, unë mendoj se fermat shqiptare janë shumë të mira dhe ne duhet t'i vlerësojmë më shumë. Momentalisht jemi ende në përzgjedhjen e aktorëve, mendoj se kemi gjetur se kush do të jetë çifti protagonist i filmit.